Erneta, një mbledhje që ka zgjatur mbrëm, por çfarë ka prodhuar, cilat kanë qenë vendimet? Ka qenë një mbledhje që ka zgjatur rreth 5 orë, pra ka përfunduar rreth orës 12 të mesnatës dhe ajo që ka prodhuar është vetëm ndryshimet në statutin e Partisë Demokratike, ndryshime të cilat ende nuk janë bërë publike dhe siç antarët e kryesisë na thanë, janë disa ndryshime të cilat duhet të reflektohen në dokumentin për të pas më pas akses sa i përket atyre ndryshimeve të cilat kanë ndodhur mbrëmjen e djeshme në statutin e Partisë Demokratike. Ndërkohë që ajo vendimarrje e cila ishte e pritshme që lidhej me Kuksin, duket se do të marrë ende kohë. Siç mësuam, ka pasur diskutime lidhur me zgjedhjet e Kuksit të 24 shtatorit, por vendim nuk ka prodhuar mbledhja e mbrëmshme e kryesisë së Partisë Demokratike. Megjithatë, kemi mësuar që është vendosur që Partia Demokratike të regjistrohet si subjekt zgjedhor për zgjedhjet e Kuksit dhe afati është dita në nesërme, pra të premten deri në orën 24. Dhe fakti që Partia Demokratike ka një vendim të tillë për të regjistruar logon e saj për garën zgjedhore të Kuksit, do të thotë që janë një hap para sa i përket mundësisë për të pasur kandidat ose për të pasur garues më 24 shtator kur zgjedhjet do të mbahen në Kukës. Megjithatë, për emrin e kandidatit është dhe për një vendim final se si do të shkojë çështja e Partisë Demokratike në zgjedhjet e Kuksit, që duhet thënë që është bërë siç duket një çështje e vështirë dhe me diskutime në Partinë Demokratike, pasi ka një vendim i cili po zgjatet në kohë, ndërkohë që forcat e tjera politike e kanë caktuar kandidatin e tyre, do të ketë një mbledhje të radhës të kryesisë së Partisë Demokratike për të pasur më pas kandidatin dhe afatet që ka caktuar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve lidhen me datën 8 shtator, pra afati fundit kur Partia Demokratike, nëse do të ketë kandidat, do të duhet ta regjistrojë dhe me sa duket Partia Demokratike do të marrë të gjithë kohën e saj në dispozicion për të diskutuar dhe për të caktuar vendimin e saj nëse do të ketë kandidat dhe cili do të jetë ai. Megjithatë, fakti që do të regjistrohet si forcë politike në datën 1, pra ditën e nesërme, tregon që Partia Demokratike është një hap para mursis për të pasur kandidat në zgjedhjet e Kuksit. Deri më tani, dim që është Albert Halilaj nga Partia Socialiste, prefekti Kuksit, dhe Emri Vata nga Foltoria, nga grupimi Sali Berishës, të cilat janë të zyrtarizuar dhe ndoshta ka nisur dhe takimet për të bindur qytetarët sa i përket zgjedhjeve, ndërkohë që Partia Demokratike, ashtu si kundër ndodhi edhe në 14 maj, duket që vendimet do t'i lej për në minutën e fundit, ashtu si kundër ka ndodhur edhe në garat të tjera të mëparshme, ku në krye të PD-s ka qenë Lulzim Basha. Ndërkohë, Erneta, të lutem, na shpjegoj pak se cili ka qenë roli i Gazmend Bardhit. Gazmend Bardhi nuk ka qenë mbrëmjen e djeshme dhe grupi i deputetëve të cilët e mbështesin nuk ka qenë i pranishëm në mbledhjen e kryesisë, pavarësisht se ai kishte njoftimin për të qenë i pranishëm, por duket që ndarja e Gazmend Bardhit me Lulzim Bashën është një ndarje definitive dhe mund të themi që duket si një përsëritje të situatës që ka ndodhur më parë midis Berishës dhe Bashës dhe tashmë të po ndodh midis Bashës dhe Bardhit. Gazmend Bardhi nuk ishte i pranishëm në mbledhje, pasi si pas vendimarjes së tip së bashku me këshillin kombëtar që ai mblodhi gjatë muajt korik, kryesia kjo që mblodhi mbrëmjen e djeshme Lulzim Basha është e pezulluar dhe i gjithë procesi që ka ndodhur më pas është i pezulluar, ndërkohë që vendimarja e cila do të prek drejt për drejt Gazmend Bardhin, mendoj që ka gjatha që të ndodhi shpejt, kjo pasi në kuvendin e së shtunës, pra të datës 2, kuvendi do të zgjedh edhe këshillin kombëtar dhe më pas këshilli i ri kombëtar, ai zgjedhur prej këtij kuvendi të drejtuar prej vet Lulzim Bashës, do të shkarkoj dhe do të zgjedh kupolën e re drejtuese që është sekretari i përgjithshëm, gjithashtu nën kryetarët dhe kryesinë e Partisë Demokratike. Pra janë
është kupola drejtuese e Partisë Demokratike dhe janë organet kryesore të cilët marrin vendime në Partinë Demokratike. Deri në momentin që do të ndodhë pra mbledhja e këshillit kombëtar dhe vendimet të cilat do të prekin nga Zment Bardhi dhe ndoshta figurat të tjera të Partisë Demokratike, pritet shikohen, por më e rëndësishmja është vendimarja që do të ndodhë ose mbledhja e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike që si pas zërave të grupit të bashës, është një fillim i ri, një restart i vetë Partisë Demokratike për ta drejtuar atë për në garat e ardhshme elektorale. Megjithatë, më afër është ajo e Kuksit dhe pritet shohim se çfarë vendimesh do të ketë lulëzim bashës sa i përket kësaj. Erneta, të falenderoj për raportimin e drejt për drejt. Faleminderit.